Si keni ecë me projektin? Shumë mirë, diskutoni pastaj çfarë duan. Nëse duan lulishtë, ta bëjnë lulishtë. Nëse duan pastaj ta bëjmë terren sportiv, po duhet më i pyet që të mos i kthemi një punë dy herë. Pra në momentin që merret vendimi për një ose për tjetër, çike zhurmë shumë edhe kanë drejtë. Dhe dime di sa shpejt u rritët ju, po mendoni që keni qenë dhe vetë kalamaj. Edhe Robi e do një loj me topa, e do një aktivitet edhe brënda paladeve. Po, e cim dhe ty? Shqivim të këtë që shqivit të këtë zhune e kështë drejtë. Se të kam përshqivit të këtë zhune, e normalisht për të dyja të shqivit të këtë. Duhet të vizim, ne do të bëjmë kërkes inspektoratit institutit ndërtimi, se shqive si ka ndërgjyre. Edhe ajo duhet i suva jo komplet? Kjo duhet t'i gjur këtu. Edhe ajo është diskutushme nëse është akoma stabil, po këto të dyja s'ku ka shumë mundësi. Do t'a shifni me institutin e... Të ishin dhe dy letrat që më ndërtimit. Po. Për legalizim. Jo mërë që legalizim nuk shiko. I erë bëhet kjo. Edhe këto... Po, edhe shtoj ca duhet mi bo. Sepse... Po, i dashur. Si jeni me afatet? Ku po ecim? Po shpresojmë që të kemi bërë prishje, të kemi këtu në banesa tjetër që kemi kaluar bashkërisht edhe ajo. Floro, këtë rastin këtu e zgjidhët? Ta sezonin? Po. A keni sistemuar me shtëpi? Bravo. Po vetëm po eci rrobat janë gati. Shumë mirë. Tu tani si do bëhet? Kjo do bëhet me rrethrotullim, si do e lidhni? Pedonalia vazhdon drejt, aty bashkohet. A pedonalia vazhdon për tek sa? Pedonalia këtu. Do njëtë në drejtësi. Shkon deri te vila e katërkatë që shkon dhe marrim përpara gjithë të pjesën. Më e pak. Më shoh. Ne mundur tani të bëjmë pedonale. Dhe aty pastaj ku del aty takohet me rrugën tjetër. Jemi këtu. Kjo katërkatë është. E kuptova. Domethënë çajm aty direkt. Dalim ke piromani pastaj. Dalim ke. Jo, bashkohet me Leopoldin. Bashkohet me Leopoldin. Po, shumë mirë. Ku jemi ke këto pjesa që kemi jetë? E shoh. Një gojë kemi jetë. Gojë kemi jetë. Po punojmë edhe nga pas që prap kemi disa prishje dhe po punojmë me rritet e GUZ-s, çfarë kanë qenë nën pallate, po i nxjerrin të gjitha dhe po. Njerëzit duhet më dhënë garancinë, kush është për shpronësim, do marrë paratë e shpronësimit. Pra skuq nuk do të ngelemi borxh, por ama investimi o bëhet tamam. Ose ne t'i kthehemi prap mandatin tjetër, e themi ai po t'i kthehemi edhe një herë, jo. Mbasi të mbarojmë këto, do shkojmë punojmë Zallerin, mbas asaj do punojmë Shëngjerin, mbas Shëngjerit te rrugë Elbasanit, pastaj Sauk, pastaj në Shkodër. Mos i lëm asnjë nga jo, dhe kanë drejtë, ata thonë, nëse pastrove thotë 90%, mos e lej për 10% në fundit, kështu që për gjitha këto arsye, edhe ne duhet të rim korrekt. Kështu që vetëm që këto pallatet kanë dalë në dritë. Pa imagjinueshme. Tregu do është për po. Po dhe tregu sistemu o kanë vajtë në për dyqane, o kanë vajtë në për... Tregu tani kanë marrë një qender lartë. E pash, në kapi katë dytë aty. A dyshin perfekt. Tani, kjo pedonalia, do ketë akses kufizuar, apo do jetë e gjitha pedonalia? Shumë mirë. Me gjitha të, kush ka dyqane dhe që do të nëzirë jo kafe, jo restorante këto, kalamajt do kënaqen e do ashtu, bicikleta do valoj, jam i bindur që do jetë sukses. Dhe në qofë se kalamajt do fillojnë të lozin pedonale, fare mirë atë pjesën aty e bërni lulishtë dhe njerëzit jeni qikë më të qetë aty dhe themi pjesa e lojës dhe pjesa e... Ki parasysh që para ca vitesh konsideroj fund i botës. Edhe ndërtoj pa kriterë edhe ndërtoj me improvizime. Ndërkohë që tani duhet ju thuhet njerëzve, kjo është pjesë e civilizimit, është pjesë e rëndësishme e qytetit. Dhe nuk mund të vazhdojmë më me ato rrumpallën që shto ujë, shto miell në pallatet vjetra. Sto mos tani mbas tërmetit pallatet e vjetra morën një kolpë jo të vogël. Kjo pjesa këtu mund të histori duhet të mbarojë. Po. Sto ditë apo në park rekreativ. Shumë mirë. Ktu doni ta bëni lulishtën, a? Shumë mirë. Okej, perfekt. Ndërkohë liroj dhe pjesën fund si vazhdojmë atje, te ajo ura. Dhe pasit të shumë inversionin për të menagjua gjitha të pjesë në po. Pjesë për zhvillime dhe ajo, që du të sistemon të. Po aty stopojmë. Ajo duhet të rajtu si lotit 2 dhe duhen hejsh dhe ato kontenierët, se kam përshtypjen do thonë ca në hoqet ne lata ta. Po ikin, sa po që kemë me këtë.
kështu që kur të shkoni aty hiqen kontenierë dhe bëhet një lloj trotuari se shoh që edhe njerëzit çfarë bëjnë. Skalojnë don trotuar dhe vin kalojnë ke pjesa kantierit. Tani ajo është rruga e shkaluat e dhe në momentin që standardi është një për gjithë, nuk kanë kohë njerëj. Në momentin që ne kemi pastaj vërejtje gjëra, pastaj njerëzit me drejt thon pse ja hoqet aty pse s'na hoqet ne. Vetëm që kjo ka dalë shumë i mirë pedonale. Në një nga zonat më të harruara të Tiranës, ka qenë një zonë që quhet si ato zonat ndërkufitare, ku se ka asnjë shtet as shteti tjetër. Pra kjo ka qenë një zonë kufitare midis njësisë 1 dhe 2. Është gjithë bulevardi Taulantit, gjithë zona Piromanit, gjithë zona midis Alidemit, tregut elektrik, edhe shkollës së baletit, rruga Petronini gjithashtu. Pra po preket masivisht një territor i disa hektarëve, një territor i cili ishte lënë pas dore në një kohë shumë gjatë, po unë besoj që ka ardhur koha t'i themi mirë se vjen një investimi të jashtëzakonshëm. Këtu ku porrim do jetë një zonë pedonale, ne kemi një investim i cili do të marrë edhe disa muaj deri në fund të vitit, po i cili do kërkojë gjithashtu dhe shumë bashkëpunim. Në vendet ku ne kemi pas bashkëpunim, ku dikush një mur pa leje, një shtesë pa leje, një shkallë pa leje, një ramp pa leje, një pedan pa leje, katër hequr për t'i hapur udhë investimit, për t'i hapur udhë një trotuari ku do eci nëna e tij, babai i tij, motra e tij, fëmijët e vet, puna ka ecur më shpejt. Aty ku ne kemi pasur rezistencë, atëherë puna ngadalsohet për 30 vite. Kush mbretëroi mbi palishmërinë, ja nxori dukun investimit vet. Do thot kush bëri një shtojcë, kush bëri një improvisim, ja ka nxjerr vlerën. Por tani mbas 30 viteve do duhet të jemi të gjithë barabart. Pra do duhet që ta pastrojmë territorin, t'i kthejmë ndërtesave origjinale, tërmeti na tregoi që ne kemi shumë problematika, sidomos tek pallatet e vjetra, dhe unë besoj që kjo punë duhet të besuar teknikëve dhe jo politikanëve. Nëse teknikët thonë që një shtëpi mban, një pallat mban, atëherë certifikohet dhe vazhdon punën. Këto improvizime, këto sajesa e bëjnë më të vështirë rezistencën ndaj një tërmeti të ardhshëm, atëherë sigurisht ne do marrim vendimin për të bërë të gjitha këto pastrime. Tu ku jemi ka qenë tregu elektrik, ka qenë një situatë e jashtëzakonshme për 30 vitesh, ishte kryesisht si një port kontenierësh 40 km larg Durrësit, secili hapte kontenierin e vet dhe pastaj me kontenierin e vet kryente tregti. Unë besoj prapë për 30 vite kjo mund të ishte një mënyrë e përkohshme, por përkohshmëria nuk mund të vazhdojë më shumë se sa 30 vjet. Dhe kjo është arsyeja pse dua t'i falenderoj të gjithë tregtarët për bashkëpunimin. Shikoj që janë krijuar disa hapësira për sistemimin e tyre. Sistemimi i tyre ka bërë që qytetarëve t'ju kthehet hapësira publike, ndërkohë që ata të vazhdojnë aktivitetin e tyre tregtar. Kështu që asnjë investim nuk e prish aktivitetin, përkundrazi shton vlerën. Po të shikosh këtu kanë qenë të gjitha kur erdha era e fundit, të gjitha dyqane që prej vitesh rrinin dhe thoshin shitet, sot jo vetëm janë shitur dhe zënë të gjitha, po glon aktiviteti. Dhe besoj e njëjta gjë vlen edhe për apartamentet. Nëse apartamentet më përpara kishin poshtë vetëm grumbullime me dhera edhe inerte që vinin në rrugën Taulantia edhe ishin fshehur mbas kodrave me dhera, sot do të pastrohet e gjitha dhe do të kemi një hapësirë pedonale, ndërkohë që hapësirat e tjera të qarkullimit do të kenë një funksion unaze përreth këtij grupi pallatesh. Për gjithë ata qytetarë që kanë pasur problematika me tërmetin, duhet të interesohen me njësinë. Nëse janë kthyer nga pushimet, ende nuk kanë firmosur kontratën, të firmosin kontratën që pastaj të marrin pagesën e tyre dhe ndërkohë për ata që do të ribëjnë shtëpit, o janë në kalendarin ton të shtëpive individuale, pra kur janë shtëpi private, ose janë pjesë e lagjeve të reja ku ne do të fillojmë shumë shpejt edhe në lagjin 5 maj, edhe në lagjin kombinat, eventualisht edhe në lagjin në Shkos. Kemi edhe 11 shkolla të reja në proces. Këtë vit ne do hapim 2 shkolla të reja, shkollën 1 Qershori, që është tek njësia mes njësisë 5 dhe njësisë 6, një shkollë fantastike që është dyfishuar territori, do të hapim gjithashtu dhe shkollën Jeronim Derada, kështu që e cila është gjithashtu dyfishuar, i kemi dhënë edhe një palestrë, ajo është në zemër Tiranës në njësinë 9. Me këto dy shkolla të reja, plus edhe me gjithë dezinfektimin dhe gjithë masat që do marrim, kurdo që qeveria të thotë të hapen shkollat, Tirana do jetë gati dhe ashtu siç e bëmë me kopshtet dhe me çertët, me të njëjtin protokoll do hapim edhe shkollat dhe fati i madh është që këtë vit ne kemi disa shkolla në kantiere, do thotë që do jetë më kollaj që fëmijët të ruajnë edhe distancën apo të përdorin dhe ambientet e hapura të shkollës për mësimet që do bëjnë në natyrë, sidomos në një situatë ku gjendemi tani. Besoj që puna më e mirë që kemi bërë është që kemi shfrytzuar të gjithë të kopë, kështu që pavarësisht 2-3 muaj vonesë, nuk kemi hequr dorë nga asnjë nga investimet edhe me zi pres që ky vit të jetë puna ajo që do flasim më shumë se çdo fjalë dhe çdo muhabet tjetër. Kështu që uroj të gjithëve shumë sukses dhe i falenderoj të gjithëve nga zemra.